COVID-19 ka acaruar marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës, por jo vetëm, edhe vende të tjera europiane kanë hedhur akuza ndaj Kinës sa i përket COVID-19. Dhe për të folur pikërisht për këtë realitet të ri në skenën globale, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me njerëz të mirë të çështjeve ndërkombëtare, ish ambasadori Nagim Nesho. Zoti Nesho, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Presidenti Trump duket se është i bindur që virusi ka dalë nga laboratoret në Kinë. Është gabim apo i qëllimshëm? Kjo mbetet për të hetuar në vazhdim. Si e shikoni këtë qasje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Ne në fakt jetojmë në një kohë ku është gara e madhe midis fuqive të mëdha botërore. Big Power Competition që quhet sot, edhe kjo sigurisht përpara një pandemie botërore, ku duhet kërkohet roli udhëheqës i vendeve kryesore në botë, shprehet edhe qartë. Kompeticioni kryesor sot në botë është midis dy fuqive të mëdha, që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një demokraci e konsoliduar, demokracia më e madhe sot në botë, edhe Kinës. Rasti i fillimit të pandemisë në Kinë dhe mënyra e menaxhimit të saj krijon dyshime jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe në të gjithë globin për mënyrën dhe modelin e ushtrimit të Kinës në gjetjen e rezultateve pozitive për këtë pandemi. Duket që kjo luftë e Kinës është për të treguar prioritetin e saj ndaj demokracive dhe qeverisjes së tyre sot në botë. Do me thënë, sistemi saj është më i pozitiv, është më rezultativ dhe ky duhet jetë modeli i leadershipit në të ardhmen. Në këtë sfidë, duket amerikanët kanë rezervat e tyre dhe jo pa drejtë, për arsye sepse kjo është një goditje që i gjeti të gjithë demokracitë perëndimore të papregatitura. Pse? Për arsye të vetë sistemit të mbyllur që Kina ushtroi në goditjen dhe shërimin e pandemisë brenda, po, që ishte më përpara. Kërkuan amerikanët edhe organizata botërore shëndetësisë të vinte në Kinë që të shikonte faktet edhe të bashkëpunonte, Kina nuk e realizoi këtë. Nga ana tjetër, vetë sistemi i mbyllur dhe mënyra që donte të tregonte që kishte mundësi për ta rikuperuar këtë pandemi globale, bëri që Kina të kishte një mungesë informacioni dhe transparencë totale. Kemi rastet që Kina vetë ju tregoi vendeve të tjera me fakte të pavërteta se ky virus ka ardhur fillimisht nga Italia ose ushtria amerikane e kishte përhapur këtë në veprimtarinë e saj që kishte në zonën e Kinës së Jugut. Domethënë, kemi përballë dy sisteme të ndryshme, kemi sistemin demokratik që po përpiqet përpara një pandemie botërore, kemi edhe sistemin autoritar, një sistem komunist i cili kërkon që edhe këtë pandemi të kërkoj ta bëj dhe ta shfrytëzoj në favor të lidhjes. Po, kishte edhe një nismë të Kinës që u solidarizua me njëherë me shumë vende si Italia edhe vende të tjera, në fakt duke ju ardhur në ndihmë me pajisje mjekësore. Është kjo një strategji politike apo është thjesht solidaritet? Të dyja shkojnë bashkë, ka një element solidariteti, gjë që duhet ishte ndodhur që në fillim, sepse duke qenë një fenomen global, kërkon angazhimin e gjithë fuqive të mëdha botërore, një bashkëpunim, integrim të fuqive të tyre shkencore, politike, aksionit të përbashkët, por në fakt mënyrën e menaxhuar nga Kina, që në rastet veçanta të solidarizohet me vende si Italia e të tjera, kishte edhe konsekuencat e tyre negative. Pse? Sepse Bashkimi Evropian ishte papregatitur. Italia, ashtu si dhe vendet të tjera, Spanja ose jugu i Bashkimit Evropian, kërkoni domosdoshmërisht që Bashkimi Evropian të vepronte në një mënyrë të tillë. Por kush ishte afrimi i perëndimit ndaj goditjes së një pandemie botërore? Ishte veprimtaria e kombeve shtete në mënyrë të veçantë dhe jo në bashkësinë e tyre si që ishte Bashkimi Evropian. Do me thënë, çdo vënd mori masat për ta përballuar pandemin në mënyrë
të vetme, jo të përbashme. Në këtë kuptim, ndërhyrja e Kinës në solidaritet ndaj një vendi të Bashkimit Evropian, sigurisht ishte edhe një goditje për veprimin dhe efikasitetin e funksionimit të Bashkimit Evropian. Tani, në të gjitha këto raste, neve shikojmë që Kina po e përdor këtë gjë. Po e përdor këtë gjë për treguar rolin e saj në leadershipin botëror të rasteve të tilla, siç është pandemia globale dhe funksionimin të modelit të saj. Por çfarë kemi parë në të vërtetë? Kemi parë në të vërtetë që vendet mund të solidarizohen për momentin me Kinën, mund të pranojnë ndihmat e tyre në një solidaritet, domethënë njerëzor, por nuk kanë pranuar kur modelin e Kinës, për vetë rezervat që kanë patur. Dhe kemi patur raste që jo vetëm në Gjermani, rastin e gazetës Bild, ku kryeredaktori i tij në mënyrë shumë të qartë goditi presidentin e Kinës Xi për një sistem të mbyllur që nuk prodhon liri, dhe një vend që nuk prodhon liri nuk mund të mundësoj as ndihmën që mund të jepet të gjithë vendeve të botës në aksionin e përbashkët për të mundur një pandemi globale. Kemi rastin në Francë, ku ministria ka dalë dhe publikuar në Mosgabojnë dalën 20, në Le Monde, një përgjigje ndaj akuzave që kishin bërë diplomatët kinesë për mos menaxhimin si duhet të në shtëpitë e kujdesit që kishte në Francë. Do me thënë, kemi një veprimtari që Kina nuk është se të kërkon vetëm që të ndimoj. Ajo që është kryesore në veprimtarinë e saj, është të tregoj që është superiore ndaj sistemit të qeverisjes demokratike sot në botë. Do me thënë, dalim në një luftë midis dy sistemeve ku Kina kërkon që në një situatë tillë globale të tregojë rolin e saj të leadershipit për të ardhmen. Është sigurisht ajo që themi neve që kërkohet që në këto momente të sigurohet, do më thënë, efekti që quhet efekti i dominimit të fuqisë. Zoti ambasador, faleminderit shumë që ishit me ne. Ju faleminderit juve.